E tani shikues të dashur, po rikthehemi në studio për të vazhduar bisedën me të ftuarit e mi. E kam Imelda Musiç, aktore e cila na vjen nga Tre Vllaznit. Gjithashtu e kam edhe Blendin, që është kameraman dhe pjesë e ekipit të stafit realizues të serialit. Mirë se vini. Shumë faleminderit për ftesën, shumë rahat po ndjem edhe shumë e pasket studion e mirë. Shumë faleminderit, më të mirë se t'ju janë. Hai, besoj. Jo, ashtu çfarë jo. Ne kena tamam shtëpia ashtu. Tamam fix. Dhe kur jose për detë. Ti mos fal hiç. Ti më shkuart ai të vlendi. Okej, po vazhdoj me emailën, duke qenë se normalisht vajzat, gratë gjithmonë të parat. Imelda, seriali Tre Vllaznit, a ka qenë eksperjenca më e mirë apo një ndër serialet e preferuara që ti e ke luajtur gjatë gjithë karrierës tone? Po, vetë sa kam filluar me karrierën tëme faktikisht, kështu që Po, edhe verzioni boshnjak që na e kena bori me këto po. Në Kosovë, që në fillim unë në fakt kom qenë edhe asistente producentit, po. E producentit Ziad Mehiq, që është producenti seriali Tre Vllaznit në sezonën e parë. Unë e vetë se kom përcjell këtë serial në gjuhën boshnjake, po. Edhe ashtu jo më rritë. Se ka 300 disa epizoda, jo më rritë bukvalisht me qatë serial. Edhe ka qenë një ndër serialet ma të famshme. Ma të famshme. Zdi, po besoj që se cila epizodi ka mbi 2 milion. Okay. Vece i kanë postu krejt, para 5 vjetë krejt epizodat për një herë, e lemo njerës që kanë shiku në krejt regionin, kështu që shumë ka ardhë mirë, kure kom kuptu që kam u punu kjo serial këtu, se paka shumë... Edhe pse në fillim keni marë pak kritika që është kopje më shtani është knej, po gjithë sësi e keni shpjegu që ka qenë rip për punem. Po, ka qenë remake, po edhe normalisht... pak kena ndërhyu në skenar, po. Ashtu regjisori edhe skenaristi që është Shkumbirin Strefjaj, kogja ka ndryshu sende, nuk është krejt identike që shka qenë, kena modernizu pak po. Në përshtat ma shumë në kohën tonë, po mentaliteti bosnjakëve dhe shqiptarëve është paka shumë i njëjtë, kështu që qyshe kom pa unë prej fillimit, seriali është pranu shumë mirë, po. Që mu më ka artë te për mirë dhe për një me përshpresoj që ka me vazhdu ki serial mu shfaq edhe shumë shumë vjetë. Po, tash ju keni me vazhdu ende me gjirime mas po, tash janë njës, na në fakt dhe që e kemi një sistem pak ma ndryshe të gjirimit, po. Sepse gjithmon i gjirojmë shumë epizoda ma për para, kështu që si kemi plot epizoda të gatshme, po tash edhe sezona e dytë i kemi gjirime të radhës. Me, duke qenë se jeni shumë aktor të njohur pjesë serialit Tre Vllaznit, me cilin prej aktorve apo ndryshe kolegëve e ke më të lehtë me bashkëpunu, veç mos më thuj me krejt? Duhesh me me cek. Mas leti, ndoshta me... Me dikon që ki kimi pak ma shumë. Po besoj që krejt e kena, se flakroni po ma banë atje me flakronin, se ajo është për një me shumë bashkëpunuz, edhe ashtu është njëni prej aktorve që të ngan ashtu, po. Edhe shumë lirë ndihesh me ta, duke që nuk jetu aktrumu. Okej. Okay. Shtu që ndoshta me ta, se më kam jetë që kjo... Flakron krancimet pas pjesë të serialit. Edhe një pytje për fundi me Imelda, duke e ditur faktin që ti tash më veç je nën, edhe më trego qysh ka qenë eksperienca, ke mujt me i menagju kohën për angazhime që i ke pas, mandej për bebën. Në fakt, une po thuaj se krejt gjirimet Tre Vllaznit, unë kom qenë shtatë zane. Edhe ko gjaka qenë e fështirë, sidomos ashtu gjirimet kër i kena pas gati gjdo ditë, mdo këtë kena gjiru gjdo ditë konstant. A ke bukën a hajke? Amo, ash jo, se hajsha se te për më gërdit ke buka. Apo? O, zëtë shumë, edhe tash kër e mendoj ashtu ushqimin e gjirimeve, edhe pse për një me dalim prej krejt serialjeve që ja vjen me cikë, që na kushtet në set i kena pas shumë të mira. Okay. Ashtu produksioni është për mendimin tam se më mkara me gjiru edhe në seriale tjera, gjithë shka është perfekte. Është perfekt, po. Është perfekt, është dyqysh qef me ardhe dhe me gjiru, se nuk e ki gajle tjera, është të thjesht i aktore dhe bën rolin tënde dhe ki kohë me umarë me qatë pjesë. Edhe në përgjithsi, se une kom qenë pjesë po. Një epizod me juve bashkë, edhe qka vlen me ucek është që kimia edhe energjia është shumë e mirë gjatë krejt gjirimeve dhe besoj që ajo ju ndimon ma nej shumë me... Po, që ajo edhe është në fakt kryesoria, edhe është diçka që i ndonë për mendimin tem aktore.
aktor të mirë edhe aktor të këqij, se kur vjen një aktor me një disponim për jashtit me problemet e veta, edhe ja prish ndikon edhe tek tjerë kostës, atëherë kitë s'kom qef në fakt me bashkëpunu në qasë njerët. Okej, okay. Po kryesisht e keni castin shumë të mirë. E tash po vazhdoj me...